Miri kthemi në këtë pjesë për diskutuar për një zhvillim të shkencës që ka nxitur debat në rrjet. Por jo vetëm, ndoshta njerëzit i ka kapur dhe pak të papërgatitur për shkak të zhvillimeve që po ndodhin kaq shpejt edhe të një pasnjëshme brenda ndoshta edhe 2-3 viteve. Pra dikur diskutonim për krijimin e fëmijëve in vitro, më pas le të themi në këto 20 vitet e fundit. Më pas filloi që diskutoi për nëna surrogato, le të themi këto 10 vjeçarin e fundit. Në këto 2 vitet e fundit apo 3 vitet e fundit kemi folur për mitrën e cila është krijuar vetëm vjet ndoshta. Kemi diskutuar për mitrën e cila ishte artificiale dhe që mundet që të krijonte një embrion, ndërsa shkencëtarët tashmë kanë rritur një entitet që i ngjan shumë një embrioni të hershëm njerëzor pa përdorur spermë, vez apo mitër. Bëhet fjalë për ekipin e institutit Weizmann, të cilët thonë se modeli i tyre i embrionit i bërë duke përdorur qeliza staminale, pra qeliza të cilat nuk kanë një funksion në trupin ton, po u jepet funksioni mbas krijimit të tyre, duke si një shembull tekstual i një embrionit të vërtet 14 ditor, madje lëshoi hormone që u kthyen pozitivisht testin e shtatë zanis në laborator. Ambicia për modelet e embrionit është të sigurojë një mënyrë etike për të kuptuar momentet më të hershme të jetës sonë. Në vend të një sperme dhe veze, materiali fillestar ishin qelizat burimore naive, të cilat u riprogramuan për të fituar potencialin për të bërë çdo lloj indi në trup. Kimikatet u përdorën më pas për të nxitur këto qeliza burimore në 4 lloj qelizash të gjetura në fazat më të hershme të embrionit njerëzor. Qelizat epiblaste, të cilat bëhen embrioni dur, e të tjerë se janë dhe termat më pas shkencor. Po do kemi mundësinë që ta flasim edhe me doktoreshën Elira Bylykbashi, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Pastori Paulin Vilajeti është me ne, mirëmëngjes pastor, mirë se vjen. Erman Mertenika, inxhinier biomjekësor, gjithashtu është në studio paralele. Erman, mirëmëngjes, mirë se vjen. Faleminderit dhe ju faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ty. Doktoresha, si e ke parë të zhvillim të shkencës? E nisim pak me ju se ju jeni ginekologe, kështu që atyre e prisja po ju ka i shpejt. Okej. Do me thënë, duke menduar që ne në Shqipëri jemi në fazën akoma të promovimit të marrjes së qelizave staminale apo qelizave burimore të cilat mund të përdorin në long term për patologjit të ndryshme, sepse shkenca ka ecur dhe të qeliza burimore i përdor për trajtimin e sëmundjeve të ndryshme dhe janë mbi 70 sëmundje të cilat janë trajtuar deri tani. Me qeliza staminale. Ne prisnim të shtohej lista e sëmundjeve që do vazhdojnë të mjekoheshin, por ndërkaq kur pam embrionin e krijuar sigurisht që u çuditëm. Ishte folur, ishte folur së fundmi për këtë gjë. Ishte studime shkencore studime shkencore që kur filluan të promovoheshin qelizat staminale sigurisht që pritej, sepse normalisht ne themi që këto qeliza burimore janë për të stimuluar ose për të kuruar një sëmundje. Por sigurisht to mund të përdoren për edhe për të bërë gjëra të tjera. Tani trupi jon ka me miliona dhe miliona qeliza të cilat janë të programuar, janë të specializuara për të bërë një gjë. Dhe këto qeliza burimore, të cilat janë qeliza të reja, të papërdorura, shumë aktive, mund të komandohen dhe mund të programohen, siç tha dhe ju tek listimi për të bërë çfarë do lloj gjëje. E vetmja gjë që mua më qetëson, po me sa duket edhe fëmijë. E vetmja gjë që mua më qetëson në gjithë këtë histori dhe them që është diçka e mirë, është fakti që ka shkuar deri te dita e 14 e zhvillimit të embrionit, deri tek niveli ku kemi ato ndarje qelizore të cilat formojnë embrionin e ardhshëm. Që do të thonë, nga 2 qeliza bëhen 4, bëhen 8, që është faza e mërulës, bëhen 16 dhe meqense ne kemi në periudhat që jetojmë nivele të larta të abortëve apo të shkëputjeve të shtatzanisë, sigurisht ndoshta kjo do jetë risi sepse do shikohet në çfarë niveli ndodhin problemet dhe ku janë problemet që ndodhin këto aborte. Pra, ne pretendojmë si mjet që të gjitha këto që bëhen të bëhen për një kaos shumë të mirë, për të marrë vesh problemet pse ndodhin dhe për t'i korrigjuar në të ardhmen. Është e mundur pastor që të bëhen vetëm për një kaos shumë të mirë? E menaxhon dot njeriu unë me limit flasë. Një shkencëtar nuk jam më në emër, ka shkruar një libër i cili është për qelizën dhe është mbi 600 faqe dhe tregon e ka zbërthyer qelizën në detaj më të vogla që tjetë e mundur dhe në fund të librit thot vetëm një gjë nuk arrit kuptoj nga i vjen jeta. Për mua kjo është lozësh me jetën.
dhe është vetëmja gjë që ka ngel bio në këtë botë deri tani është njeriu dhe ata duan më bën OMG. Për mendimin tim personal, kjo nuk është fare vullneti i Perëndis. Unë jam shumë dakord që lizat staminale, të cilat janë përdorur për kurimin e smundjeve të ndryshme, po. Kam biseduar me një mjek i cili po më shpjegonte se si ndodh për shembull nëse një fëmijë për shkaqe të ndryshme ka probleme në kyçet, dhe ata marrin këto qelizë dhe i mbjellin dhe ajo rigjeneron dhe e bën që ai të ecë e të jetë e mundshëm. Mm-hmm. Thash po, është gjë e mrekullueshme sepse po, shih se çfarë bën shkenca. Po. Por që të arrihet, domethënë që të marrësh dhe të bash një fëmijë në inkubator siç bën një zog pulet, unë për mendimin tim kjo është diçka që nuk është nga Perëndia. Ajo për cilën unë do thoja është se ajo që unë mendoj është gjithë kjo duan të arrinë në konkluzionin që bota ka ardhë nga një shpërthim kozmik Big Bang. Që do të thotë ata duan tashmë nëpërmjet këtyre që të hedhin poshtë, po, që të hedhin poshtë filozofinë e krijimit, duke thënë po është e mundur, ka ndodhur, shikon ne nga një qelizë, pastaj duan të kapin teorinë e evolucionit, se si nga një qelizë, një qelizorët janë rrit në ujë, kështu me radhë, jeta ka dalë nga uji në tokë, nga zvarranikët janë kthyer kështu me radhë. Sepse shkenca ka arritur në këtë rezultat që mund të krijojë një fëmijë në këtë kushte. Unë kam biseduar një herë me një njeri i cili besonte shkencëtar te Big Bang, i thaj, "Çfarë ishte përpara?" Ishte tha kështu, tha, një pislek. Do të thonë ti besonte Zotin pislekut. Për mua ky është pislek. Pra, është Zoti aty pislekut që këta besojnë që e ka krijuar botën, në një shpërthim kozmik që për mendimin tim është absurde që çdo gjë është në një order kaq të mrekullueshëm dhe të mendosh që ka pra një rregull, nuk mund të jetë në një perfeksion të tillë nëse nuk e ka krijuar kush. Është qartë. Okej. Ervan, si e ke parë këtë zhvillimin e shkencës? Atëherë un faktikisht dua të kthehemi çik më konkretisht tash, sepse kjo ka të bëjë me është tematik në një farë mënyrë shumë avancuare e bioteknologjisë. Po. Edhe siç e kemi përmendur më parë, inteligjenca artificiale dhe bioteknologjia dhe zhvillimet e fundit po na dominojnë në çdo aspekt. Deri dje kishim të bëshim me ato që ishte mitra artificiale, etj, që rritej pikërisht fetusi brenda me kushtet biologjike totalisht, kurse sot kemi të bëjmë me krijimin e fetusit pa fertilizim. Po. Që do thotë është diçka që të jep konceptin dhe idenë e thyrjes së një rregulli natyror. Të thyrjes së një rregulli natyror, që do thotë kemi të bëjmë pikërisht me qelizën maskullore, që është sperma, kemi të bëjmë dhe me qelizën femërore që është veza. Pra ky është një thyrje konceptit biofizik edhe natyror. Që do thotë, sepse unë dua ta sqaroj me detaj, por jo shumë skencore se si funksionon. Ju do të bëj një pyetje, duke qenë se ti ke studiuar për këtë punë. I bie që çdo gjë tashmë do të ndryshojë në librat e shkollave? Pra, nëse ti në inxhinieri, nëse ti në biomjekësi, kem flasës si të gjithë mjekët, apo si kushdo, edhe ne në biologji, kemi mësuar që qeliza është embrioni, është fekondimi i vezës. Nga me di femërorë dhe mashkullorë, bashkohen, do ndryshoj kjo gjë? Po, po. Do me thënë, po ta shikojmë shkenca tashmë po eksperimenton me këto që ne i thamë bota e këtyre qelizave staminale. Pra fillimisht për ta kuptuar realisht se çfarë është, sepse skema shumë e qartë se si këto e kanë ndërtuar dhe kanë krijuar, domethënë eksperimentimin e një fetusi njerëzor me anë të qelizave staminale, të cilët siç e dim, janë edhe apo shikojmë pikërisht pa mënyrën se si mund të riprogramojnë. Siç realizohet pikërisht pa riprogramimet në fushën IT-s apo në botën e AI-s. Po cili mund të jetë qëllimi? Se doktor Resha tha që qëllimi është mundet qëllimi kryesor, po, të studiohet, kryesor, po, është për të kuptuar më në detaj se cila është përjardhja jonë. Sepse përsëri jemi skeptik. E kuptoj. Doktor Resha, seria është kjo që normalisht tashmë mund ta bëjmë bisedë. Shojmë vetëm një gjë pra. Ne nuk kemi fetus këtu. Ne jemi në nivel embrional. Jemi deri te dita e 14 e embrionit. Fetus quhet kur normalisht ka kaluar fazën e embriogenezës. Atëre, edhe nga ana ligjore, për të gjitha studimet lejohet që të bëhet deri në nivelin embrional të ditës së 14. Sepse vazhdimi i rritjes ka të bëjë me problemet e etikës dhe të ligjshmërisë. Pra në të gjitha vendet, pra dhe në Mbretërinë e Bashkuar janë rregulluar me ligj. Pra studiosit nuk mund ta kalon jashtë javës së 14. Dhe ndërkaq është një gjë që këto thonë që
e kemi bërë embrionin, e kemi parë si ndodhin darjet me jozat dhe mitozat, por normalisht është tentuar me të tillë proces të implantohet brenda në mitrën e miut dhe nuk ka mbajtur. Pra nuk është tentuar të merret ky embrion e mitrës së njeriut dhe të mitra e njeriut. Dhe ndërkaq sigurisht që ka shumë hallka për të vendosur për proceset, nuk i diet a do ketë probleme biokimike, a do ketë probleme... Sepse bje mos ketë astirë nga prindrit, pra... Jo, me këtë logik, nuk ka, ishte fjallia e fillimi që thash, të shpresojmë të përdoret vetëm për gjërat mira, sepse në qovë se presupozohet që shtazanit fillimi... Përdoret, konkretisht, duke qenë se s'ka nevoj, pra një rast e tillë që s'ka nevoj as për ose, njërin, prind as për tjetër. Ta ka cëmën pak Ermandja. Atere, është i gjë që lizat burimore, kur normalisht durojnë, personi duron dhe ka personale të vetat. Po. Dhe ndërkaq i bie që nga do e marrë është i qelizën burimore për ta përdorur. A dënoja kujt? Jo, më fatë kishtë të imë që atë në një gjë. Qelizën burimore ka një gjë. O mere nga fëmijët e sa po lindur dhe mere nga kordoni umbilikal. Po. Ose nga gjaku i kordonit umbilikal, ose merret nga pulpa e dhëmbëve të qumshit të fëmijëve, dhe ka ndalë dhe një teori e re që merret nga pulpa edhe në të rriturve, pasi përpunohet e kanë proceset e tyre. Pra normalisht nuk vjen nga hiçi, pra ti që do të bësh të embrionin, i bie do dhurosh dikë, pra do marrësh nga vetja jote, nuk do marr as. Tani ky nga diku do merr. Po, eksperiment, ky embrion. Ky embrion, jo do të kuptoj, ky embrion, çfarë ADN-je ka? Po, po, ja do ta sqaroj më saktësisht, domethënë. Të po 100% i bie. Skema e qartë, skema është shumë e qartë, domethënë se si është proceduar për krijimin, domethënë e embrionit, por që nuk ka specifika tjera, sepse aty shikon dhe raportet. Domethënë, siç e tha edhe doktoresha, që lizat staminale me kilometrazh zero merren nga kordoni umbilikal. Po, thonë janë qelizat më të mira. Janë e themi në gjuhën tonë, në të bioteknologjisë, quhen qeliza neutrale. Që do thotë, këto qeliza, në varësi ku aplikohen, marrin forma të ndryshme. Që do thotë, shërbejnë si rigjeneruese, për shembull, për mëlçin, shërbejnë si rigjeneruese për kokën, shërbejnë si rigjeneruese për në dermoestetik, për lëkurën, e tjerë, e tjerë. Pra, kemi të bëjmë një lloj qelize me funksion neutral, por që arrin të përshtatet në varësi të indit apo të organit ku vendoset për të rikuperuar. Po pra, po, ne sot për shkak të flasim për embrion. Po, ja se do ta kalojmë. Do të thotë ideja është këtu. Kur ne të gjithë kemi ADN-n, kemi gjysmë ADN-je të prindrit për katës. Po, në eksperiment po ta shikoni qartë. ADN-i është një skematik. Po tjetër, ja, që ta sqarojmë eksperimentin pak. Ky fëmijë nga do të marrë qelizat, ka marrë qelizat staminale. Ja, do ja sqarojmë qelizat staminale. Do të jetë vë, do të jetë burri, do të jetë grua apo kushdo. Ja, si është proceduar. Qelizat staminale janë marrë për shembull nga kordoni umbilikal. Po. Është detaj i gjerë dhe i gjatë se ruane për banka me banka laboratorike të sofistikuara me temperatura mbi 150 apo 200 minus 200 gradë Celsius. Kjo ka s'ka rëndësi. Tani pasi është marr janë marrë këto qeliza staminale. Këto qeliza sipas këtyre studimit u është përshtatur elemente të ndryshme biokimike që këto qeliza staminale të kenë disa forma që një pjesë e këtyre qelizave staminale të kthehen në epiblast stem cells, pra qeliza staminale në epiblast, një grup tjetër të jetë në hipoblast, një grup tjetër të jetë në domethënë qeliza të tjera të cilët kanë rolin e mezodermës. Pak më thjesht ta shpjegoni për ishte se kuptoj. Dhe çfarë ndos? Më fal, janë këto tani këto që kanë krijuar, ja ja për që ta përfundoj. Qeliza fillestare që bëjnë startin e embrionit. Po, ja ta përfundoj skematikën e. Po. Po. Domethënë, këto qeliza staminale të cilët këto këto se kryesisht këto bën nga shkenca bioteknologjisë dhe bioinxhinierisë më shumë, sepse këtu është ajo edhe e gjenet inxhinierisë gjenetike. Tani këto qeliza staminale, të cilët me anë të komponentit biokimik, këto i kanë përshtatur në katër tipologji, këto kanë gjetur një kanë aplikuar një raport të përzierjes së këtyre. Që raportin përsëri nuk e demonstrojnë ose nuk e tregojnë. Për shembull, qeliza staminale në formën e epiblastit është X. Qeliza staminale në formën e hipoblastit është X plus Y. Pra nuk e tregon një raport përzirjes, dhe më pas, në ditën e 9 dhe në ditën e 14 është parë që është krijuar një hart në formën e një embrioni. Pra, është bërë analizë matematikore. Pra ti thua që nga ana matematikore është korrekt? Nga ana matematikore është korrekt, por ka një detaj që mungon, sepse raporti i përzirjes së këtyre qelizave staminale,
të ripërpunuar përsëri nga këto. Nuk e din sa. Këto ka rrolleve, këto nuk tregojnë raportin e përzierjes. Që do të thotë çfarë do të thotë raporti? Atëherë për të krijuar embrionin futen 50-150 çeliza, ndërkaq në studimin e deklaruar ishin 120 çeliza, të cilat bazë të procesit biokimike dhe me solucionet që ato hedhin për të krijuar reakcionet të cilat duhen bërë për të bashkuar, vetëm 1% e tyre kishte reaguar. Vetëm 1% kishte reaguar. Me sa kuptovan ishin total, por raporti i miksimit të qelizave ishte, nuk ishte informacion. Shikon, këta në fazë studimi dhe nuk pretendojmë që ata studimin e tyre 100% sta përshkruajnë, sepse ato do vazhdojnë dhe do shikojnë për mëtej. Megjithatë, ajo që unë mendoj, domethënë është që bioteknologjia, siç e kemi përmendur edhe herët e më parë, sistemet robotike po na dominojnë nga çdo gjë. Po ecën. Pastor. Po un nuk mendoj. Me sa kuptove se është. Un kam e din ku është dhimbja ime, mendoj e gjithë ato. Nëse vërtetohet shkencërisht. Po s'ka që me vërdetu, sepse ata nuk mund kryojnë jetën. Pra, ti mund të marrësh qeliza që e ka një jetën. Shiko, burimi jetës është perëndia. Pra, ata nëse shkenca, nëse shkenca arrin vetë që të kryoj qelizën dhe brenda kësaj qelize të fusë jetën, unë do them, wow, unë si besimtar. Po në qëfë se ti merë nga trupi im, apo i trupi një foshe, nga kordoni që lill nënën, barkun edhe më falë, barkun e nënës, me fëmin që është në mitër, që e ushen tërkohë, nga kjo, ti merë që lizat, dhe nga kjo ti dënë me mbinë mu që unë kam kryu njëri, kjo është për mua, dhe e them, për mua është satanike, sepse është e pa mundur, është e pa mundur që ne t'jemi duke rënë në kurthin e darvinizmit. Shiko, Darvini ka qenë lutem një sekond. Nuk mendoj konceptin e satanizimit dhe tjetër, është teknologjia mbi gjitha që është impakti kryesor i teknologjisë dhe i fejes, domethënë. Po ju keni burimet tuaja, unë kam të mia. Tani burimet e mia më tregojnë që duan të provojnë teorinë e evolucionit të Darvinit. Evolucionit po, po pse pikërisht cila është prova që thonë më dëgjo satanike. Tash më dëgjo deri në fund Darvini. Ka qenë një person i cili më madhe. Po, a do më dëgjosh? Jo, po dëgjoj, po fjala satanike mund të thuash edhe është një fjalë pak veprimi. Po, nuk ekzistojnë këto. Ne kemi të bëjmë me impaktin e teknologjisë avancuar dhe pjesës iracionale. Do të dyja do t'i pranojmë. Unë s'kam marrë te okulisti edhe te ai që më thon nuk ka këto okulisti. Unë shoh që ju jeni të ndënjë, ja. Për të folur për këtë pjesë. Unë nuk kam marrë me vizitu sytë e me vizitu veshtë. Unë di se çka kam lexuar. Nëse pastori është satanike. Edhe unë nuk e mohova këtë që ti ke lexuar dhe ke ardhur ke Euronews Albania që të krijojmë një diskutim mjaft interesant. Po pra, po më dëgjoj tani, të lutem. Më dëgjoj. Duhet, pra e gjithë kjo është për të provuar teorinë e Darvinit, i cili në shtratin e vdekjes e ke në muzeumin e Britanisë Madhe ka thënë është vetëm pjellë mendjes time, ju lutem mos e besoni dhe ka vdek duke thënë Jezus Krishti është Zot. E ke të shkruar, nëse donë unë t'jap artikullin, t'jap librin, dhe këti personit i është grabitur dhe a i ka thënë si është e mundur në shtratin e vdekjes, si është e mundur. Teoria e pjellës mendjes time është këthyrë në një fe. Pra ju, kjo gjë, më falë, nuk kur thëmë, kjo gjë duen të krejë një fe tjetër, e cila, thotë, jo, nuk është kjo burimi se si ka ardhë jeta me krijimin e Zotit, feja jonë të regon që ka ardhë duke në bashkuar qelizat. Ta një gjëra më ndryshojnë tash teknologjia e jo, jo, shkenca është tjetër, kjo është duan të krijojnë një fe. Është ndryshe nga kjo, po, jo, pastor, sepse në qofë se diskutohet në këtë mënyrë, i bie që të bjerë poshtë seksualiteti. Pikërisht, nuk e hedh poshtë seksualiteti. Po tani, në qofë se kemi riprodhim dhe shkim të... Jo, në qofë se dënë të provojnë teorinë e Darvinit, dhe tonë duan të krijojnë një fe ndryshe. Kjo pra është. Dhe Darvini vetë ka thënë, është pjellë mendjes time, ka thënë. E ka thënë, është pjellë mendjes time. Dhe ka thënë, është surprizuar në shtratin e vdekjes, si është e mundur, që ajo që unë kam pjellë, kam supozuar, është këthyrë në një fetha. Edhe teoria Darvinit është spekulative, kështu që janë gjëra që ma te vërë njëmi të duar. Nuk shansë që pozitive dhe kjo. Jo, s'ka e qiko, a zilë problemin e varfërisë në botë këtë gjë? Fëmit po vdesin nga uria, a zgjidh problemin e mungesës së ujit në vendet e Afrikës? Nuk e zgjidh, është atë politike. Bota ka hallën më të mëdha për të shpëtuar njerëzit që jetojnë dhe kjo është mendoj gjëja për cilën
e shkenca duhet të investojë. Po do të thotë mbi koncept pastor. Pra, ne mendojmë që ne këto studime që bëhen deri në këtë nivel, dhe shpresoj të rindet deri te 14. Jo, e kuptoj, kuptoj, e kuptova. Nëse më dëgjohet që në fillim tash që Liza staminale. Unë jam te pjesa të shpresojmë të rindet deri te 14. Deri në. Meqenëse jemi në nivel studimor, sepse më pas mundet të përdoret. Deri në këtë nivel nuk kemi asnjë moment i zotit, sepse po të ishte moment i zotit. Kalimin e ditës 14. Krimi organeve, pra. Është pjesa që pa mund realizohet, doktoresha, edhe pas këti afati, 14, dita e 14. Pra të kaloj në fazën e fetusit. E dashur, janë kaq gjëra specifike, si që të dhe Ermali, janë bioteknologjia, shkencat e gjenetikës, po e që janë gjëra kaq specifike sa edhe ne kur i dëgjojmë, më falë, Ermali, edhe kur ne i dëgjojmë, dhe kur e ledzova, si atu, ashtu, wow, dhe me thënë, bëra njërë wow, u përqëndrova e në që këta është ta ledzoj që kam bërë. Dakor, sepse normalisht deri ku ka shkuar studimi. Unë desha të them diçka tjetër. Ermal, po, tani ke fjalën. Tani para pak kohësh ne dëgjuam për çipin e Elonit që implementohet në tru. Dhe shumë shpejt do krijohet dhe memoria artificiale që do akumuloj nga rrugët neuronike informacionet. Po. U krijua dhe kjo që është një çudi vërtet e bioteknologjisë, por që mendoj do bëhet shumë shpejt konkrete. Pra, memoria, ne do kemi tashmë një hardware, një hard disk. Përderisa u kriju çipi i Elon Musk që implementohet në trusit që kemi përmendur, unë nuk e përjashtoj faktin që shumë shpejt do krijohet edhe implementimi i microSD-s në cerebral. Për çfarë? Për të akumuluar memorien që e kemi diskutuar dhe më përpara. Kështu që edhe kjo pjesë, mënyra se pra do ta kemi në një CD tashmë, në një kasetë, në microSD, në microchip, në microcontroller, në microchip. Po të rikthehemi këtu përsëri te kjo pjesa e skemës së krijimit të embrionit. Unë mendoj që me anë të këtyre raporteve që këto kanë krijuar, sepse kemi të bëjmë me teknologji shumë të avancuar të bioteknologjisë dhe bioinxhinierisë, kuptohet, gjërat po progresojnë shumë shpejt në mënyrë galopante. Mund krijohet një fëmijë, mendon Nermand, gjithmonë e ke një parashikim për këto zhvillimet e bioteknologjisë? Unë mendoj që mund krijohet. Kam besim ke shkenca, kryesisht ke pjesa dhe sektori i IT-së dhe bioteknologjisë që po ecin shumë përpara. Kështu që çfarë është krijuar tashmë? Para pak kohosh po e shem me pozitivitet këtë? Bazuar dhe në logjikë shkencore. Bazuar në logjikë shkencore. E kuptoj, jo, e kam fjalën, pra nëse do kaloj nga një embrion në fetus. E gjitha është biofizik. Do më thënë, është fizik biomjekësore. Në një të ardhë të afërt? Nëse ne ndjekim parime dhe principet siç e kanë evidentuar këto vetë, që e kanë krijuar skemën e embrionit, por nuk tregojnë raportet e qelizave staminale, të cilët me anë të komponentëve biokimik i kanë krijuar në forma të ndryshme, do thotë që është arritur kjo gjë. Ermand, e shef në një të ardhmë të afërt? Në një tjetër, pse jo, madje unë mbas disa ditësh kush e di çfarë mund dalë një çudi tjetër e bioteknologjisë edhe shkencës edhe inteligjencës artificiale që vitesh më shumë vitesh. Që nga robotët humanoid që zotë Liej thotë që mund t'jene satanike. Robotët humanoid robotët prototip njerëzor do na konkurrojnë pa konkurrojnë njerëzimin. Po dhe një mendim krejt ndryshe. Kjo është satanike, kjo është breakthrough. Është se kjo pse ke ndryshe pastaj? Pse ke ndryshe? Kam një mendim ndryshe për shkak se nëse robotizmi e përmirëson jetën e njerëzit në tokë, e bën njeriu që të vuajë sa më pak në kuptimin fizik. Unë mendoj është një bekim për njeriu. Por në qoftë se krijon robot pasaj, që të bëhen luftra, pra në vend njerëzve do çojnë robot. Për mendimin tim më mirë ta bëjnë luftën robotët se kjo botë luftë do përfundojë. Atëherë më mirë të luftojnë robotët me njëri-tjetrin sesa njerëzit që vriten, pra. Po, ka kaluar kjo kohë, po pra, sepse tashmë robotët përdoren në qëllime militare. Do vi dita që lufta do bëhet me robotë jo me njerëz. Po kur robotët dalin jashtë kontrollit, pra inteligjenca jashtë kontrollit, po dominon. Do ketë një luftë robotësh. Po, çiko. Ti këtë ke ardhë nga heshta, shtiza, ke ardhë në luft me dronë nësët. Ma di dhe qudia e fundit që unë duha të them, qudia e fundit, që unë po e parashikoj një farë mënyre, a shkryuar roboti humanoid Ameka që kemi gjuar gjithë, që u bë virale tek The Guardian apo që tek The New York Times, që ishte dashur Elon Musk. Tashmë, ky embrion që është kryuar, mund të futet brenda një mitre artificiale për sërit kryuar pak më para, kjo mitra artificiale do implementohet tek roboti Ameka. Të një robot. Që do të thotë? Kjo është skandal pastaj. Jo, kjo është normale pastaj. Kjo do të thotë do kemi krimin e fetusit. Kjo është nga një robot. Kjo është për mua. E ngatron situatën. Shikoj, tani
fillon tek ai embrioni që po krijohet, që nuk është fare vullneti perëndis dhe se duhet me kënd pak i moderuar, e në qofë se nuk është ajo vullneti perëndis, çdo gjë tjetër që vjen prej saj nuk është më vullneti perëndis. Perëndia ka krijuar njerëz mbi tokë. Njerëzit duhet jenë sundimtarë të kësaj bote dhe ai na ka vendosur ta sundojmë. E sundojmë mirë apo e sundojmë keq që zgjidhë jon. Për mendimin tim kjo është ta sundojmë botën keq dhe në mënyrë shumë të pistë, sepse që ne të arrim që të vendosim, sepse ndoshta vjen dita, dhe për këtë unë jam dakord me Ermalin, që do të thonë, sepse është logjika e ngjarjeve që po ndos. Do arrim që ndoshta nëpërmjet këtyre duhen ta krijojnë trurin artificial. I cili truri artificial është krijuar se një robot është mikrochipi, mikrokontrolleri ekziston. Që ja vendosin dhe pastaj ky truri artificial ti duke komanduar një robot. Pra, domethënë çdo gjë ose kam lexuar shumë për këtë, çdo gjë mund. Po. Jo, atë është dolur nga problemi komplet pastor. Do të thonë ne zgjuemi më. Në fakt, diçka tjetër që mund të bëhet problem. Mendoj që s'do ketë më asgjë ginekolog më pas. Si profesion ne kemi lindur, përderisa ne kemi lindur në bazë të një koncepti probabilitar. Dhe vetë jeta është një koncept probabilitar që do të thotë ne nuk e kemi në dorë, do të sundojmë ne apo do të sundoj bota robotëve. Kështu që çdo gjë është probabilitare. Ne po shikojmë që robotët po na dominojnë. Edhe ky rast i kësaj që doli është përsëri. Po na dominojnë normal robotët. Është shumë inovativ. Një pyetje për doktor Eshen. Në një akt seksual, sa spermatozoid shkojnë për të sulmuar vezën? Sa mi? Mira. Dhe vetëm një fiton. Do më thonë, unë ti. Dhe ne jemi këtu, jemi fitimtar të këtyre mirave. Që në fillim është garë. Ne jemi nërë fitimtar në këtë botë. Po pse duham të shkatrojmë të që kemi fituar, që në fillim bakë nëndës? Së është ndorën tonë. Është ndorën tonë, që së është? Nuk është ndorën tonë, sepse ne teknologjinë e përdorim për të lehtësuar punën tonë. Po kemi qenë me shpejtit më shumë bakë. Po teknologjia ndjen as kontrollin gjatë rrugës. Po kemi dalë me bakë shpejt, domethënë që kemi fituar atë si ta shkatrojmë çat del pas barkut nëns, pse ne po shkatrojmë çdo gjë më burr. Çka mos të bëhemi kaq pesimist? Jo, po nuk është kaq. Jam të tjera që unë mendoj që gjërat bëhen për diçka më të mirë. Dhe e tham dhe që parë që të shpresojmë të përdoren vetëm për gjëra të mira. Janë të rrezikshme të tilla eksperimente apo ky lloj modernizimi ose ky lloj avancimi i shkencës, doktoresh. Po të janë të rrezikshme, po janë të evolucionit shkencor. Studimi dhe ai që në studimin e vet thotë që ne çuam deri ditën e 14, ne nuk e implantuam në mitrën e nënës, është studimor, kemi mbrojtjen ligjore që deri në këtë limit mund ta çojmë studimin. Dhe ndërkaq që është pjesa e etikës. Po pra, a do hapen hapësira? Do shtohet ligji? Do krijohet më shumë hapësira sa i përket etikës së shkencës. Mund të vijë koncepte pozitive për gjithësi. Janë koncepte pozitive se po tregon që shkenca po zhvillohet në mënyrë shumë progresive. Dhe deri kur? Deri kur? Po e bën një darwinist që duan thjesht të Darwini është prapë skeptike, sepse edhe ti e ke lexuar, nuk e ke të provuar që Darwinin e ke pasur përpara fytyrës tënde dhe Darwini ka treguar gjithë historinë e vet. Që do thotë Darwini është përsëri spekulacion. Nuk e shpika unë. Nuk e ke shpikur, po e ke lexuar. Po. Po kjo pra është. Kështu që këtu jemi prapë. Që do thotë edhe një herë e themi, unë mendoj që duhet jemi në një mërus përbashkët, teknologjia gjithnjë më tepër do zhvillohet, studirat fundit do dalin në ditët në vazhdim, unë e mirë presë këtë që, sepse kjo të regon që është në dobin tonë, kuptohet, sepse po, në shdo zhvillim teknologjik... Po, unë do të kuptohet edhe një detaj tjetër, se kjo do ndikoj më pas edhe tek, do ndikoj edhe tek arsimi, pra nuk është qështja vetëm për qëfar jep shkenca tani, po, si do da sjeli edhe në vazhdim. A, pas taj është diçka tjetër, se po, gjithë kërre, do shkoj koncept, historia do shkruhet, koncepti do shkruhet. Gjithë do shkohet në këndvështrim tjetër. Pa tjetër. Pra në qovë se kemi thënë dikur veza spermatozoidi bashkohen, embrioni rritet, mitra tani do... Qudia më madhë është krimi embrionit pa fertilizim. Oke. Kështu që... Do jetë kjo apo do jetë një embrion mund të krijohet nga një që... Unë e thash edhe për para. Jo, nga rjedha ngjarjeve, sot kishim krimin e embrionit pa fertilizim. Po. Pra pa spermën dhe pa vezën. Po. Nesër, ky embrion do implementohet në robotin Ameka. Po, implantimi dhe i robotit do lindë këtë embrion në mitrën e nënës. Jo, jo, në robot sa. Në sperma dhe vezë. Pra, robotin ta armat, por nuk e din ku do e vendosë. Jo, jo, ja dhe një të konkretizojnë, ja të konkretizojnë. Do me thonë, sot u kryua dhe një embrioni... Pra, ne kemi atë limite për po, u kryua embrioni pa fertilizim. Ky embrion mund të implementohet në mitrën artificiale që është krijuar para pak muajsh. Që është vendosur tek një robot. Do implementohet në robotin Ameka që është krijuar para pak
para 2-3 vjetësh, që roboti Ameka u emërua si oficialisht. Edhe ku do jetë ky fëmia që do bëhet ky roboti artificial, kush do e mbaj? I robotit nën. Kjo është pastaj koncept. Po pra, që... normalisht ne shikojmë në aspektin shkencë, por ne nuk kemi njerëz, ne nuk kemi telefona që na pëlqeu e mbajmë, sa pëlqeu e shërris. Sigurisht, doktoresha, ne nuk kemi telefon, kjo është vërtet ajo që thoni ju, ne nuk kemi telefon. Un kam qenë njëri absolutist ato që kam thënë kurrë nuk do të ndodh kjo, kurrë nuk do të ndodh ajo. Sinqerisht, ka ndodhur. Bota ka arrit në atë pikë sa që jam dakord që ne do surprizohemi çdo ditë dhe është vetëm fillimi i surprizave të mëdha. Por këtë jam dakord jam këtu, jemi në një mënyrë të bashkë. Surpriza më e madhe është kjo një ditë, kjo botë do të shkatërrohet. Dhe sado që ne do të mundohemi. Shkrohet edhe në Bibël për këtë. Po patjetër. Po jo kaq pesimist që në mëngjes sa pastor. Ta lëni që shkatërrohet bota nuk është pesimizëm. Balancon Ermandin. Po jo, nuk është. Tash ka se. Që kjo botë që do të është një pesimizëm shumë i madh për mua. Pastori më krijon, domethënë krijon atë incentivën e hiperaktivitetit ose hiperdinamikës që diskutimi të bëhet sa më atraktiv edhe për shikuesit edhe për edhe mjaft për hetë. Por që prapë un pastor nuk i zgjidhur nuk i shmangën bioteknologjisë. Ja, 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 Erman, se pastorin nuk e kemi, nuk e kemi për këto bombat poshtë, ndoshta është një opinionin ti dhe me thënë të vërtetën, kur ti e dëgjon, si fillim besimtar, prisa, porozon një lloj, porozon një jetë, do të thënë, shekuj të tërë. Prap, shikoj, nuk jo, unë jam besimtar dhe suportoj mjaft mirë pastorin. Po ju marrë që... Ja, ja, të lutëm, ti... Po e shikojmë që ditë që po kalojmë... Po feja është zjedhja, zjedhja që se cilit. Po nuk është problem se i zjedhim të dyja, edhe fejnë, edhe shkencën. Se të me anë të shkencës se volojmë, me anë të fejnë bëjmë njërës më të mirë. Po me këtë rrës të bje nuk e volojmë. Unë e fillova me një liber i cili të regon përbërin e qelizës. Dhe në fund të liber të nuk e di nga gjenjeta. Tani, që duhet më përvu me kjo? Kur ti jetën, nuk e ke krijuar. Që ti të thuash dhe më thanë që kjo ka ndodhë, do dhe në teoria darvinizme, dhe shte vërtet, ti duhet krijosh jetën. Ta krijoj jetën në shkenca dhe unë do them, do ndaloj. Nuk është e mundur. Po e krijon. Mirë, ju falenderojmë shumë që ju kishim në mëngjes. Faleminderit Erman, faleminderit pastor, faleminderit doktoresha. Gjithmonë shumë kënaqësi.